prej më shumë se sa 2 javësh struktura e policisë së shtetit ka një hierarki të re. Atë të miratuar jo vetëm nga drejtori i përgjithshëm i policisë, por ministri i brendshëm po ashtu, nga ana tjetër ka dhe një vendim qeverie. A ka përplasje ndërmjet këtyre firmave që janë hedhur për strukturën e re dhe çfarë ndodh me një rritje prej 98 punonjës policie, të cilët e çojnë numrin nga 11834 në 11932. Për gjitha këto emisionin Fact Checker sot me kreun e sindikatës së policisë së shtetit, zotin Sadedin Fishta. Sigurisht që vendimi i qeverisë është ai që i hap rrugën gjithë restrukturimit të policisë shtetit mi bazën e propozimeve që janë mbledhur nga gjitha drejtoritë vendore në drejtoritë përgjithshme me një komision. Thuajse një muaj nga mbiratimi i këtij vendimi, është zbatuar ky vendim deri. Pashti ka filluar procedura e zbatimit. Të gjitha strukturat e drejtorisë. Pra do të ketë fatin e këtij vendimi 531 që është zbatuar. Kan filluar emërimet sipas strukturës së re që ka ardhur. Që është miratu me vendimin. Strukturat e personelit sot janë jashtëzakonisht të ngarkuara për të zbatu vendimin e qeverisë në lidhje edhe me emërtimet e reja dhe emërimet e reja që janë në bazë të këtyre strukturave. Zoti Fisha, në fakt nga ana tjetër, ky vendim do duhet të jetë në hierarkinë juridike të varet nga ligji. Ka përplasje ndërmjet këtij vendimi të ri me ligjin fuqi për policinë e shtetit? Ligji i policisë i ka të përcaktuar me sa. Qeveria ka kompetencë të përcaktojë limitin e përgjithshëm organik i shkallëdhënies të policisë shtetit. Pra numrin total. Pra pika 6 edhe numrin total. Dhe këtë gjë ka kjo është neni 19.6. Përcaktohet numri i përgjithshëm i personalit policisë shtetit, përcaktohet nga Këshilli i Ministrave. Në bazë të këtij neni, qeveria ka marrë kompetencat dhe me propozim të ministrit u përcaktua, u shtu numri sipas strukturave, sepse ministri ka kompetencë sipas ligjit të miratoj strukturat dhe mbi bazën e strukturave janë përcaktuar dhe numri i që do i duhen për ta realizuar. Në fakt, referuar numrit janë 98 policë që shtohen. Dhe është propozuar qeverisë për shtesat. Çfarë do jenë këta? Dhe këto po ti zbërthejmë, i ka vetë struktura të miratuar, me vendim qeveria i ka të shpërndara këtë numrin e punojësve sipas atyre ndryshimeve që janë bërë raport me vendimin e mëparshëm 531. Zoti Fisha, në këtë strukturë të re, ndoshta sindikata e policisë nuk ka arsye të jetë pjesëmarrëse, por të paktën një konsultim ka patur me ju, sepse në gjithë të eksperiencë vitesh, në të komunikim me uniformat blu, edhe është e kuptueshme se çfarë nuk ka shkuar mirë ose çfarë duhet përmirësohet. Sindikata e policisë është pyetur, është konsultuar? Në përgjithësi, për strukturat është një element që ligji ja ngarkon drejtorisë përgjithshme të krijojë një komision për strukturat. Sigurisht që ne duhet të ishim thirrë në këtë kur merret për një arsye, sepse në fund sindikata mbulon dhe monitoron problemet sociale, ekonomike dhe profesionale. Në këtu, në vendime dhe në ndryshime strukturore mund të ketë edhe probleme profesionale. Siç është janë probleme që nesër një drejtues ose një punojës policie ka një grad në funksionin që ai aktualisht është para vendimit, zbatimit dhe vendimit, mund të ketë grad më të lartë edhe funksioni mund të ketë ndalë me vendim qeverisë në një funksion me grad më të ulët. Automatikisht ky nuk ka ulje pagës për një vit, e man pagën e rrun, por brenda vitit ati i duhet të ndryshoj vendin e punës, ti gjindet një vend pune tjetër. Dhe që edhe saj, pse ka fituar gradën edhe pse ka fituar gradën, duhet të shikohet punësia për ta kaluar një vend tjetër. Por ndodhë dhe punë ta që mund tjetë në një gradë më të ullë dhe funksioni ka kalu me një gradë më të lartë. Në këtë rast po a i mund të arruin vendin e punës, por që brenda vitit duhet konkurroj për të marrë një gradë tjetër më të lartë. Pra këto janë probleme profesionale që lindin për shkak edhe zbatimit dhe vendimit. Ne duhet të ishim pjesë për shkak se për rastin konkret kishte shtesa në strukturë, pra u rrit numri i përgjithshëm i punojësve, por mund të ketë raste kur ky numër mund të zvoglohet. Në momentin kur zvoglohet, do të ketë patjetër reformë për pranimin e sindikatës për shkak se ka asimilim vendet punës. Suprimohen vendet punës. Është qartë. Kjo është edhe arsyeja se pse ne në kontratën kolektive që kemi bërë,
ne jemi çdo komision që krijohet për djerë, për të formuluar akte nënligjore në që kanë bëjnë me problemet sociale, ekonomike dhe profesionale punëze. Sindikata është pjesë në këto grupe dhe duhet të shprehin mendimin e vet. Zotë Fisha, teksa hedhim një sy vendimin të ministrit për të miratuar strukturën e re të propozuar, aty shikojmë një pikë e cila lidhet me inspektor, por nuk e kategorizon inspektor i parë, i dytë apo inspektor në bazë të viteve eksperiencës. Si do të zgjidhet situata me inspektorët, ata që janë vërtet policët e terrenit? Ne edhe vendimi i qeverisë ka përcaktuar numri i punojësve nivelit zbatues e ka vendos është 7.827. Pra, nëse ta marrim raportin e përgjithshëm si përqindje, to zajnë gati 80% të efektivit të gjithë policisë shtetit. Pra, kjo është një gjë pozitive sepse në fund-fundit monitorimi nuk bëhet më nga drejtuesi, por monitorimi bëhet me punojësit që punojnë në terren. Kjo ka bërë ky ndryshim është pozitiv. Edhe po ta krahasojmë është brenda parametrave që kanë edhe vendet e tjera që janë. Por pastaj nëse do t'i futen, pastaj kemi një problem, ka dalë sepse vetë vendimi i qeverisë ka dalë me dhe ka marrë fuqi me datë 28/4/2000. Dhe në vendimi i atje ka parashiku që këto 7.827 punojës policie i kanë përcaktu vendimi që i ka lanë të gjitha funksionet, i ka lanë me graden inspektor, inspektori dytë dhe inspektori parë. Vendimi i qeverisë. Ndryshe nga që janë gradat nën komisar deri te drejtuesi. Drejtues apo drejtues. I cili ja ka, e ka përcaktu funksionin me grad. Këtu i ka lanë me 3 grada. Vendimi i qeverisë. Vendimi. Pra të trija këto grada, por struktura e ministrisë arsyeja që është lanë me 3 grada, edhe ne kemi qenë dakord që të lehen si sindikat, për një arsye të vetme, sepse ligji i policisë që ka një nën veçantë atje, se cilat janë kriteret e përfitimit gradës për nën komisar, për inspektorin e dytë, inspektorin e parë. Por tek strukturat, me qenë këtu mund të ketë një lejthitje në lidhje me vendimin edhe me përcaktimin e funksionit të niveleve zbatuese për grad. Atje është janë lanë shumë struktura të nivelit zbatues, janë lanë me grad inspektorit. Në një kohë që vetë vendimi i ka përcaktuar me 3 grada. Inspektori parë, i dytë, dhe i tretë. Vetëm se kriteri për t'ju dhënë gradat është ndryshëm. Por ndodhe ka një nonsens tjetër. Cili është? Se para se sa të delte vendimi, drejtoria përgjithshme e policisë, bashkëpunim me akademinë, duhet kishin bërë edhe vlerësimet se cilat kualifikime dhe trajnime në përputhje me ligjin duhet jefë se ndefshme për marrin e gratës. Se janë këto sot? Kjo sot nuk ka një vendim. Akademia nuk është prej, nuk di që tjetë shprej për një vendim se cilat nga këto kualifikime. Por ligji e ka lanë të përgjithshme.